Kjo është kundër ndaj pandemisë që Rusia dëshiron që ne të shohim. Një spitali madhë provizori ngritur për të përbaluar shtrimet gjithë një në rritje. The, uh, Ishte një stadion për ice skating i quajtur Palati Akult, por pamja që ofron vendi për spektatorët tani është kjo, qindra shtretër dhe një staf mjek është të mbrojtur mirë që shfaqen në kontrol të krizës COVID-19. Kemi të gjitha pajisjet e nevojshme për diagnoz, përfshirë ventilator. Qeveria ruse po mërë masa serioze anti-Covid, jo vetëm në mos, por edhe më gjërë por eksiston edhe një tjetër anë e luftës së Rusis me pandemin, të cilën autoritetet preferojnë që mediat ta i njërojnë me prova shokueset të mbi nga së sistemit shëndetsor. Në rjetë sociale, ka skenat të tila trishtuese. Disa mjekë përpichen me qdo kusht që të pranohet në spital një paciente 90 të vjeqare. Nuk do të qoj në shtëpi të vdes, se duhet ju lutemi që të ashtroni pacienten, thonë mjekët e dëshpëruar. Autoritetet ruse pranojnë se spitalet e disa rajoneve kanë arritur në 95% të kapacitetit të tyre për ka provat të rritjes edhe të bilancit të viktimave. Në këtë video të regjistruar muajnë e kaluar dhe dërguar gazetarit të CNN, një pacient e vdekur që ndronë në shtrat dhe askush nuk me retme të, teksa pacient të tjerë marrin frymë vetëm pak centimetra larg viktimos. Ka edhe skenat të tjera shumë të të mershme që nuk mund të transmitohen, në të cilat shfaqen viktimat e COVID-19 të, të lona në dyshemen morgut. Ka dëshime të mdha që Rusia po fshe bilancin e vërtet të pandemis, duke mos raportuar viktimat që kishin së mundjet të tjera, apo ata që konfirmoheshin pozitiv pas humbjes së jetës. Ekspertët mendojnë se bilanci nuk është 33.000 viktima, si që pretendoat zyrtarisht, por vlerësohet të jetë 130.000. Autoritetet nuk kanë komentuar këto dyshime, dërsa është të dukshme që kjo pandemi vetëm po përkejsohet në Rusi.